Mirëmbrëma të ndërruar të shikues, ju flas drejt për së drejti nga studio e emisionit Kënd Vështrim. Unë sot kam të ftuar ish ministrin e mbrojtjes, zotin Gazmend Oketa. Të duket mirë se erdhët në emision Kënd Vështrim. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta dhe faleminderit për ftesën. Të duket, do të nisim me situatën aktuale. Vjet re një lloj frike nga terrorizmi, një lloj marrje masash nga edhe nga ana e shtetit shqiptar. Ju si ish ministri i mbrojtjes, si e shihni këtë gjë? Së pari, nuk do ta quaj frikë. Sigurisht pas asaj që ka ndodhur në Paris, pas atij sulmi terrorist, autorsinë e cilit e mori ISIS, do të ishte krejt normale që qoftë gjendja e alertit e gatishmërisë të kalonte në një nivel tjetër, qoftë edhe masat e gjitha vendeve perëndimore, vendeve të rajonit i referohen Ballkanit, të kalon të një nivel tjetër sigurie, kjo për shkak të asaj që ndodhi, por edhe për shkak të informacioneve që agjensitë e specializuara mund të kenë për sulmet tjera të mundshme. Mjafton përmendi për shembull faktin që një sulm i ngjashëm u tentua të bëhej edhe në Gjermani, u anullua një ndeshje miqësore futbolli, si duket ishte i përgatitur një jetë skenar si i Parisit, pikërisht për shkak të informacioneve që agjensitë e specializuara kishin se mund përsëritej një sulm terrorist i ngjashëm dhe në Gjermani. Është për të përshëndetur fakti në radhë të parë që pati një solidaritet maksimal me Francën, me banorët e Parisit, një solidaritet mbar botëror, dhe sigurisht dhe reagimi i gjitha shoqërive cilat kërkojnë të ndërtojnë një sistem krejt ndryshëm nga ai çka pretendon ISIS ishte një reagim i menjëhershëm. Referohem këtu dhe sulmeve që kanë filluar brenda një periudhë shumë të shkurtër, duke u intensifikuar nga ajri, përfshirë këtu dhe një bashkëprindim tashmë të Francës me Rusinë, përse i takon sulme fajrore. Dhe pavarësisht të dëmeve që shkaktoi në jetë pafajshme sulmi i Parisit, pasi targeti terroristëve është qytetari i thjesht, mjafton të kujtojmë që në Paris ata sulmuan kafene, sulmuan një salë koncerti, vran të ri, të reja, studente, gra, pura, pas një lloj targeti, vetëm thjesht për të krijuar panik. Dhe krejt e kundërta ndodh me targetin që kanë agjensitë perëndimore përsa i takon ISIS-it, nuk kanë në target njerëz të pafajshëm, gra, fëmijë apo të moshuar, por kanë pikërisht terroristët, cilët është e vështirë që ti gjesh pasi ata në fakt janë... pamjet filmike tregojnë që janë bërë edhe gabime gjatë bombardimeve, domethënë pikërisht në bazën e ISIS-it janë edhe fëmijë, gra, domethënë njerëz të pafajshëm. Sigurisht, kjo është më pas një pjesë tjetër që ka të bëjë me strategjinë e të lufturit të ISIS, pikërisht edhe një hezitim i ndërhyrjes në qoftë nga ajri, qoftë nga toka. Atje ka qenë pikërisht fakti se brenda territorit që ISIS kontrollon jetojnë dhe miliona qytetarë të pafajshëm, cilët vuajnë dhe ata këtë lloj regjimi absurd, krejt pas një lloj sensi të ISIS-it. Por e rëndësishme është që këto sulme, pavarësisht dëmeve, do thoja që në gjykimin tim nuk kanë arritur të gjunjëzojnë shoqëritë perëndimore dhe të krijojnë atë klim dominante frike dhe terrori, për kundrazi
thash, solidariteti, rikthimi diku më shpejt, diku më gradualisht i jetës krejt normale, vazhdimi i aktiviteteve social-kulturore, i shfaqeve, i jetës sociale, i kampionateve të futbolit, është pikërisht një demonstrim që shoqëritë perëndimore kërkojnë të një mesazh që kërkojnë të përcjellin ISIS se nuk mund të na gjunjëzoni me të tilla akte. Dhe sigurisht ajo situatë e krijuar atje për të ardhur tek Shqipëria kërkon normalisht një shtim të vëmendjes edhe nga agjencitë shqiptare të sigurisë, qoftë duke koordinuar punën me njëra tjetrën, të gjitha agjencitë që kanë për detyrë të garantojnë sigurinë e qytetarëve, por duke koordinuar punën dhe me agjencitë perëndimore, pasi targeti vogël apo targeti madh, sigurisht edhe Shqipëria për shkak të angazhimeve të saj në misione në luftën kundër terrorit, apo në misione paqëruese në rajon, misione në Irak, në Afganistan, nuk mund përjashtohet nga rreziku i sulmeve të ISIS-it. Në atë marrinë e tyre ata e kanë futur Shqipërinë atë hartën ku pretendojnë se do të shtrinë territorin e ISIS-it. Nga ana tjetër, janë një numër fatkeqësisht jo i vogël shqiptarësh, i referohem shqiptarëve të Shqipërisë, të Kosovës, të Maqedonisë, që kanë shkuar atje dhe janë bashkuar asaj lufte e cila në asnjë rast nuk mund quhet kauz. Është një anarshi totale e cila s'ka të bëjë fare as me besimin fetar, as me normat më normale të një jetë që një shoqëri duhet ndërtojë. Duke fokusuar në vendin tonë, mos janë masat pak të egzagjeruara, shohim policë me Kalashnikov që patrullojnë rrugëve të qytetit. Shiko, nga siguria, nga masat e sigurisë nuk ka asnjë gjë të keqe, nuk duhet të gjykojmë thjesht nga ajo çfarë shohim, por kur bëjmë një analizë, duhet të kemi, si thosh, edhe të dhënat që agjencitë specializuara kanë, të cilat sigurisht janë dhëna sekrete dhe nuk mund të bëhen publike për gjithë opinionin publik. Nuk ka asnjë gjë të keqe, mjafton të përmendim faktin për shembull që u bë gati 2 ditë që Brukseli është pothuajse i mbyllur. Nuk punojnë metrot, nuk punojnë shumë ambiente, shumë institucione, shkollat janë mbyllur, sheh kudo ushtar, policë, armatosur, masa ekstreme sigurie, sepse pikërisht agjencitë atje kanë informacione, një pjesë e terroristëve mund të ndodhen brenda territorit që ata kanë rrethuar, le të themi, dhe nga kjo anë nuk gjykoj se ka ndonjë gjë të keqe kur shikon masat shtruara sigurie. Sigurisht kjo jep një efekt psikologjik tek qytetarët, por përsërisht edhe një herë që në rastet do të besoj keni ndjekur dhe intervista, deklarimet e shumë qytetarëve, qoftë rrugëve të Parisit, qoftë rrugëve të Brukselit, pjesa më e madhe e tyre në intervistat e tyre theksojnë faktin që pavarësisht këtij risku jeta vazhdon. Ato janë shoqëri me demokraci të konsoliduara, shoqëri të cilat din të reagojnë edhe në raste të tilla ekstreme dhe nuk pranojnë të gjunjëzohen përballë akteve të tilla. Dhe ajo çka thash pak më parë, vështirësia këtu qëndron që në raste target e ISIS janë njerëz pafajshëm, targeti i agjensive të sigurimit, të vendeve perëndimore, por edhe të Ballkanit, të Rusisë, është disi vështirë për të identifikuar, shpeshherë janë njerëz të thjeshtë, cilët brenda një periudhe të shkurtër kohore mund të kalojnë në një ekstrem, radikalizohen dhe kryejnë vepra të tilla kriminale dhe është jo fort e lehtë për të ti parandaluar akte të tilla. Sigurisht, një bashkërendimi punës institucioneve tona me institucionet e vendeve perëndimore, një shkëmbim më i shpejti i informacionit, besoj se do të ulte në minimum rrezikshmërim për akte të tilla brenda territorit të Shqipërisë. Këta vim tek aktualitetin e vend. Shohim një lloj
kompromisin mes Partisë Socialiste dhe Asaj Demokratike për dekriminalizimin. A do të ndryshon një gjë kjo në politikën shqiptare, sipas jush? Unë nuk kam çka them tjetër për këtë çështje, përveç se të ripërsëris atë përgjigje që i kam dhënë sa herë më është bërë kjo pyetje. Ka disa paradokse në këtë proces. Paradoksi i parë është fakti që në vjetorin e kaluar, Kuvendi i Shqipërisë miratoi një rezolutë që pranon që është i kriminalizuar. Në rast se ju kujtohet, u gjet një mënyrë për të mbyllur atë krizën parlamentare. Dhe logjikisht, kur një institucion pranon që ka një problem kaq të madh, pranon që është i kriminalizuar, në logjikën time, jo vetëm zgjidhje juridike, pasi shpeshherë ne fshihemi pas zgjidhjeve ligjore juridike, por politika kërkon edhe zgjidhje morale, kërkon që të merren edhe ca përgjegjësi morale dhe të shkohet para qytetarëve. Dhe me këtë duhet të them që në logjikën time vetëm zgjidhje duhet të ishte shkrirja e atij parlamenti. Pasi këtë flasim për një proces dekriminalizimi, që është shumë i rëndësishëm, nga ana tjetër flasim për reformë drejtësi. Dhe kur flasim për reformë drejtësi, sigurisht i vetmi institucion që mund ta drejtojë këtë reformë, mund ta draftojë, hartojë, ta debatojë dhe ta miratojë, është institucioni Kuvendi i Shqipërisë. Që kështu krijohet një tablo shumë paradoksale, ku disa njerëz që gjithë opinioni, por dhe ata vetë kanë pranuar që janë, kanë midis tyre njerëz me background kriminal, këta tani duhet miratojnë një reformë në drejtësi, që të kemi një drejtësi, nuk them të kulluar, se ajo ditë kam frikë se do të jetë disi e largët, por një drejtësi s'paku normale. Nuk duke një optimist dhe në pikë, më se shumë. Nuk dukem, nuk jam optimist, më tepër e gjykoj si një lojë politike për të shtyrë qoftë debatin publik, qoftë për të rregjuar vëmendjen e opinionit publik, një çështje e cila nuk besoj se do të marrë zgjidhje. Pasi cilado qoftë vendimarrja apo cilado qoftë ligji që do të miratojë Kuvendi i Shqipërisë, nuk besoj se do të ketë fuqi prapave të pruse që do të thotë nuk besoj se ai ligj do t'i heqë mandatin do njërit prej deputetëve aktual. Edhe po të marrim rastin më optimist, se atyre deputetëve do t'i hiqe mandati, gjithsesi parë në planin moral tashmë, do t'ishte një gjë e papranueshme që gati 25% flitet për 25 apo 30%, nuk e di tash askush se sa është shifra e saj, sepse shpesh edhe abuzohet me këto shifra. Por sigurisht reputacioni i atij institucioni do të binte në kuotat më minimale në rast se do të ndodhte një ndryshim i tillë. Pa përmendur më pas faktin që e kemi parë që edhe kur ka zëvendësime, ai deputet që largohet pikërisht për shkak të marrëdhënieve me drejtësinë, pasohet nga një deputet i listës i cili ka probleme akoma më të mëdha me drejtësinë. Që kështu, në gjykimin tim, e vetmja zgjidhje korrekte, do thoja, do të ishte që në momentin që pranohet që ky institucion është kriminalizuar, shkrirja e tij dhe shkuarja në zgjedhjet parakoshme. Gjë e cila nuk shon ndonjë mundësi që të ndodhë, dhe zgjedhjet do të mbahen normalisht në kur kanë rradhën në 2017, dhe ndoshta deri atëherë do të vazhdojmë në mënyrë frekuente të ndëgjojmë të debat për dekriminalizim, për kush ka më shumë kriminal, kush ka më shumë bandit në gjirin e tij. Por në terma praktik nuk besoj se do të ketë ndonjë efekt. Duke qëndruar tek zgjedhjet parakoshme, a nuk vini re që ka një ftohje mes Ramës dhe Metës, domethënë koalicioni nuk është si në fillim?
në një koalicion, bëjmë një analizë së pari në parim. Nuk ka asnjë gjë absolute që ndryshme, që kështu do të ishte naivitet të mendohej që ndryshmëria e koalicionit apo e majorancës aktuale të kishte një konstante dhe të ishte gjithmonë në të njëjtat kuota. Është krejt normale që janë dy forcat ndryshme, apo tre forcat ndryshme, se cila përpiqet të bëjë lojën e vetë politike, diku të fitoj teren më shumë, diku të lëshoj më shumë, apo më pak, dhe nga ky konvërshtrim është një gjë krejt normale. Do t'ishte shumë naive të mendoj që marrëveshja janë nënshkruar me 1 prill 2013, do t'ishte të kishe vetëm një ngritje të vazhdueshme. Për kështu këtë vështrim, uljet, ngritjet janë krejt normale. Ajo çka duhet na shqetësojnë edhe ajo çka besoj se duhet i shmangemi të gjithë, qoftë media, qoftë opinioni publik, duhet i shmangemi debatit se sa herë u ul dhe piu kafe Rama me Metën apo sa herë drekuan apo dërkuan. Kjo është një çështje e tyre, mund edhe të mos kenë raporte të tilla. Ajo që ka duhet analizuar dhe duhet shqetësuar opinionin publik është mënyra se si kjo majorancë po qeveris, çfarë efekti kanë reformat, apo ecën siç duhet ekonomia, apo është, i përmbushin institucionet shqiptare. Në fakt është në vitin e tretë qeverisës kjo majorancë, sot jo këta. Po, ka hyrë në vitin e tretë. Sa janë mbajtur premtimet, si pas jush? Tani, kjo është një pyetje më tepër për jo vetëm për mua, po sigurisht që një pyetje që cilën duhet ta ngrenë të gjithë qytetarët shqiptar, si ata që i kanë votuar, si ata që si kanë votuar. Për të bërë një bilanc përfundimtar, që të jemi të sinqertë, paktën këto janë parimet e mia, për cilën do lloj qeverie, të cilit do lloj krau, duhet pritur fundi i mandatit, pasi edhe kur garohet në zgjedhje elektorale, edhe kur një forcë merë përsi për drejtimin e vëndit, në programin e saj qeverisës, programin është 4 vjeqarë. Por sigurisht, 2 vite janë të mjaftueshme për të parë. Ka hyrë vitin e 3, thamë, nësë është... Në kur thu ka hyrë vitin e 3, do më sa po kam byllur 2 vite e pak. Në shtatorë bëri 2 vjetë. Por gjithsesi këto 2 vite dhe fillimi i vitit tretë janë të mjaftueshme për të parë një panoramë se si po përmbushen reformat, si po përmbushen premtimet, a ka devijime nga ato premtime, ka devijime për mirë apo për keq. Sigurisht unë nuk bëj pjesë tek ata që kam besuar se gjithë ato çka janë thënë në fushat elektorale, qoftë nga njëri kamp apo nga tjetri, do të përmbusheshin. Për shumë mjafton përmëndim atë shifrën e punësimit. 350.000 premton të njëra palë, 250 apo 300 kampi tjetër. Ka disa përpjekje cilat realisht duen përshëndetur. Dhe flasë në termat përgjithshëm janë përpjekje për të ndërtuar ashtu si që duhet shtetin ligjor. Dhe kjo ka të bëjmë me gjitha përpjeket për të luftuar informalitetin, ndërtimet e paligjshme, formalizimin e gjithë biznesit, mundësimin e paguarjes së taksave nga gjithë ata që kanë për detyrim të paguajnë. Dhe deri këtu është një gjë për të përshëndetur. Ajo çka gjykoj se çalon dhe nuk meriton mbështetje, është fakti se gati-gati është krijuar një lloj terrori psikologjik tek biznesi, qoftë i vogël, qoftë i madh. Është kaluar në një lloj bezdije me këto kontrollet e pafund nga 3 herë brenda javës tek i njëjti biznes. E kanë ndrydhur në një farë mënyrë? Nuk është vetëm kjo arsyeja që e ka ndrydhur biznesin, janë edhe shumë faktorë tjerë, nuk shihet në një situatë shumë optimiste e biznesit në tërësi,
qoftë për shkak zhvillimeve të brendshme, qoftë për shkak të pamundësisë edhe globale, diskutojmë edhe ekonomitë më të qëndrueshme që kanë postanjacion o rritje shumë të vogël të ekonomisë tyre. Dhe sigurisht edhe ekonomia shqiptare si një ekonomi e pastabilizuar ka problematikat e saj. Është pastabilizuar për shumë arsye. Gjykoj se një nga arsyet kryesore për shembull është çështja e pronësisë. Kemi është hapur tashmë prapë një diskutim, një prezantim i një ligji të ri. Është një histori e cila vazhdon për 25 vitesh, ik një qeveri, hajde një tjetër, si një ligj bën një përmirësim apo një përkeqësim. Dhe kur vim në fund mandatit, shohim që çështja e pronësisë është akoma e pazgjidhur. Çështja e pronësisë ka të bëjë me dy element. Së pari ka të bëjë me një të drejtë kushtetuese të pronarëve të ligjshëm, gjë e cila i garantohet nga Kushtetuta e Shqipërisë. Dhe nga ana tjetër ka të bëjë me atë që përmenda pak më parë me zhvillimin e qëndrueshëm ose jo të ekonomisë. Për sa kohë ne nuk do ta zgjidhim çështjen e pronësisë një herë e përgjithmonë, dhe ekonomia jonë do të ketë pikërisht të ulje ngritje, do të ketë këto probleme që ne shohim. Siç edhe meqense e përmenda ligjin që po diskutohet, vënia shumë e theksit tek sigurisht është shumë i rëndësishëm që buxheti i shtetit të parashikojë disa fonde për kompensimin e pronarëve të ligjshëm, por për një buxhet modest si ai i Shqipërisë, për faktin që me kalimin e viteve çdo pronë pa kthyer sot merr një kosto, le të themi ka një rritje në kosto, në çmim në të ardhmen, atëherë gjykoj se theksi më tepër duhet vënd tek kompensimi fizik. Për do një zgjidhje sa më të shpejt, për t'i thënë atyre pronarëve që jesh marrë me pa drejt prona nga shteti shqiptar, pavarësisht regjimit që ka qenë fuqi, që okay, ne nuk mund t'ju japim dot atë që ju keni pasur në X këtë pozicion, por në kompensim ju japim këtë si përfaqe, ka qenë më të madhe apo ka qenë më të vogël në funksion edhe të vlerave për kacet pronave. Dhe për të kthyer tek realiteti, do thosha që ky lloj tensioni, terrori, sigurisht ka krijuar edhe një lloj stepi edhe tek biznesi dhe një lloj pakënaqësie. Siç është për të përshëndetur, nga ana tjetër, pavarësisht se jam pak skeptik në rezultatet që do t'i japi, xerimi i taksës për biznesin e vogël nga 0 deri në 5 milion, normalisht besoj duhet të jetë termi nga 1 deri në 5 milion, nga 1 lek deri në 5 milion, se me 0 lek s'më të quash bitcoin. Ishte një lloj tërheqje nga ana e qeverisë. Ishte një lloj tërheqje, është krejt normale që të ketë, dhe normalisht kështu duhet, në një demokraci kështu duhet ndodh. Kur ka një është presioni jashtë, le të themi përplasje me perceptimin publik, me shoqërinë. Por nuk dim të themi sot se çfarë efektesh do t'i japi kjo në luftën kundër informalitetit. Është vështirë të thuash nëse këto biznese do të jenë vërtet tashmë një filtër për evazionin fiskal që bëjnë kompani më të mëdha me ato faturat e dyfishta, me ato çmimet e reduktuara, me furnizime mall pa faturat tatimore. Kjo mbetet për të parë dhe jam pak sa skeptik. Por, në rast se kjo arrin të javi një frymarrje biznesit, atëherë sigurisht që është një nisëm e mirë pritur. Këto mund konsiderohen si përpjekje për të ndërtuar si që duhet shtetin. Personalisht për mua janë të pamjaftueshme, sepse fatkesisht nuk gjejmë asë një nga forcat politike kërësisht parlamentare. Ne si FRD jemi përpjekur maksimalisht në çdo dalje publike ta ngrëmë të shqetësim. Një shtet i konsoliduar si që duhet në gjitha aspektet nuk mund të ndërtohet duke rregulluar vetëm tjegullat apo duke bojatisur fasadën. Me këtë dua të them që problemi kryesor që ka shteti shqiptar është ka të bëjë rreth parë me kushtetutën.
në ndryshimet e bëra në 2008, me ndryshime ku të cilave Zoti Rama ja ka njohur publikisht defektet, ka kërkuar një ndjesë publike dhe është mjaftuar me kaq. Që kështu të bëjmë sa duam përpjekjen e për formalizim të ekonomisë apo përpjekje të tjera, në rast se nuk riparojmë themelet e shtetit shqiptar, që është kushtetuta, në rast se nuk i korrigjojmë ato gabime, nuk i forcojmë siç duhet të themele, nuk respektojmë pavarësinë e institucioneve, mund të flasim jo në një orë në një emision, por për vite e vite me radhë, nuk do të kemi një reformë drejtësi e cila do të japë efekte konkrete, nuk do të kemi një ekonomi stabil, nuk do të kemi edhe një klimë politike normale. Cila është? Që kështu, thelbi i debatit apo i diskutimit duhet të ishin ndryshimet kushtetuese, duhet të ishin plan parë. Ndryshimet kushtetuese të pasuara dhe me ndryshim të kodit zgjedhor. Për të mos pasur se për shkak të këtij kodi prim. Je dakord? Nuk mund të thuash jam apo s'jam dakord me një të rënd të lapsit. Besoj se sistemi prim do të kërkonte një situatë tjetër për të diskutuar dhe për të mbështetur apo jo. Së pari ne kemi nevojë njëherë që të bëjmë një kod zgjedhor i cili të respektojë votën e qytetarëve shqiptar, ta bëjë atë njësoj të vlefshme. Në rast se do të qëndrojmë tek kodi aktual, pasi është krejt e qartë që asnjë nga forcat nuk ka vullnetin për të kthyer tek një sistem majoritar i kombinuar me proporcionalin, si që ishi me 100 vënde nga majoritari dhe 20 vënde nga proporcionali, por s'paku duhet kemi një sistem me një korektim kombëtar, ku forcat politike në funksion të votave që marrin, të kenë mundësi që të përfaqësohen ku vëndin e Shqipërisë. Së dyti, kemi nevoj në gjykimin tim për një sistem me listat hapura, ku të jepet mundësia qytetarëve shqiptarë që brënda atyre listave të kenë mundësi të zjedhin individin, përfaqësuesin që ata gjykojnë se i përfaqëson më mirë. Dhe më e rëndësishme akoma është për ta mbyllur pjesën e kodit zgjedhor, është që zgjedhjet e ardhshme në mënyrën absolute nuk duhet administrohen më nga partitë politike. Që do të thotë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve duhet të jetë depolitizuar, mund të jetë pastaj janë çështje teknike, mund të jetë me një individ vetëm, mund të jetë me një treshe gjyqtarësh apo nuk e di. Komisionet zgjedhore nuk duhet të jenë më partijake, procesi numërimit nuk duhet të jetë me militant politik dhe askush nuk flet më për atë numërimin elektronik. Sigurisht do të ketë ca zëra kur të afrojë dita e zgjedhjeve, por atë do të jetë shumë vonë. Gjykoj se tani është momenti për të diskutuar gjithë këto gjëra dhe tani është momenti për të treguar seriozitet nëse vërtet duam të ndërtojmë siç duhet shtetin shqiptar. Në rast se i shmangemi këtij debati, në rast se majoranca aktuale do të vazhdojë me këto reformat, me këto përpjekjet për ta formalizuar kështu ekonominë shqiptare dhe për të korrigjuar këto balancat e prishura midis institucioneve shqiptare, do të kemi thjesht një qeveri të rrallës, një qeveri e cila mbas disa vitesh do të jetë krejt normale, por nuk është se do të lejë shenjë të qëndrueshme në historinë e ndërtimit të shtetit modern shqiptar. Do të thotë se është parë në aktuale. Ta ma lejnit lutem ta them edhe këtë të fundit. Që kështu dikush nga këta drejtuesit, qoftë majorancës, qoftë opozitës, duhet të ketë kurajon që të hyjë këtë diskutimi, duke vënë qoftë edhe në rrezik karrierën e tij politike në sensin sepse shpeshherë por fatkeqësisht gjithmonë këtu qoftë kodi, qoftë ndryshimet kushtetuese, qoftë një pjesë e hartimit ligjeve bëhen në funksion të disa kalkulimeve politike për pushtet. Dhe pothuajse radhë herë dhe pak individ politikan e vën theksin tek kalkulimet e ndërtimit siç duhet shtetit shqiptar. Edhe ata që mendojnë që do rrinë 50 vjet në për ato karrige,
në qofë se nuk e kanë kuptuar që jemi të gjithë kalimtarë në ato pozicione, nuk i kemi pronat tona, janë qytetarë dhe ata që vendosin, është fatkesi e tyre, por një fatkesi e cila përkthehet më pas edhe një dëm për interesin publik, përkthehet në një lloj marrëdhënie të tillë të shtetit me qytetarët dhe qytetarëve me shtetin, përkthehet në një situatë ku duket sikur në mënyrë ciklike shqiptarëve i ringjallet ajo dëshira për ta braktisur atdhem dhe për të emigruar, për ta kërkuar fatin e familjeve tyre diku jashtë, ku ndërkohë jemi një vend i vogël, janë gjëra që janë thënë dhe janë stërthënë që jemi një vend i pasur, përkundrazi unë gjykoj që kemi një vend jashtëzakonisht i pasur për sa kohë që vidhet pa fund, grabitet pa fund për ona publike, askush nuk përgjigjet para drejtësisë. Dhe prapse prap ekonomia shqiptare, Shqipëria vazhdon të qëndrojnë këmbë. Që kështu do thosha jemi jo një vend i pasur, por që kemi jashtëzakonisht i pasur, përderisa kemi një nivel të tillë korrupsioni, vjedhje, abuzimi dhe akoma vazhdojmë qëndrojmë në këmbë. Okay, dhe, cila është marrëdhënia aktuale për DS me majorancën qeverisë? Është një marrëdhënie krejt normale. Ne kemi një marrëveshje bashkëpunimi në pushtetin lokal. Kemi bërë gjitha deklarimet tona publike për sa i takon kësaj marrëveshje. Është herët për të folur, për të testuar, për të thënë që po i përmbahemi atyre pikave që kemi diskutuar. Marrëveshja është publike dhe disa nga pikat janë pikërisht ato që unë përmenda. Ne kemi ndërtuar një marrëveshje në parim, nuk kemi ndërtuar një marrëveshje për kuota punësimi. Kemi ndërtuar një marrëveshje pikërisht me shqetësimin që frymëria demokratike ka për shtetin dhe për qytetarët shqiptarë. Dhe në ato pikat marrëveshjes janë pikërisht ato që unë përmenda, nevoja për një korrigjim të kushtetutës, nevoja për ndryshim të kodit zgjedhor, nevoja për reformë drejtësi. Këto janë shqetësimet tona. Dhe marrëveshja jone bashkëpunimit me Partinë Socialiste në nivel lokal është në këto kuota. A pritet të shtrihet edhe në nivel qendror? Kam fjalën për zgjedhjet e ardhshme, për këto zgjedhje jo, në zgjedhjet e ardhshme pastaj sigurisht do të shohim se si do të jetë qoftë situata politike, si do të jetë kodi zgjedhor, nëse këto që unë përmenda do të realizohen apo jo, jo për shkak se i përmendim dhe i kërkojmë ne, po pikërisht për shkak të interesit publik. Dhe sigurisht kur të afroj momenti do të jetë një vendimmarrje jo personale, qoftë kryetaret, qoftë imja si sekretar apo një grupi të vogël, por ne si frymëre demokratike kemi krijuar tashmë një traditë, besoj relativisht konsoliduar, pasi jemi një grupim i ri politik, të një vendimarrje me një lloj konsensusi, me diskutime, me përfaqësues të degëve të Frymës Re Demokratike nga gjithë territori i Shqipërisë, në mënyrë që vendimarrja politike të jetë sa më e konsoliduar dhe sa më e gjithpranuar. Që kështu është herët për të folur për një koalicion të mundshëm në zgjedhjet e ardhshme. Luketa, ju përmendët shumë pakënaqësi në lidhje me majorancën qeverisë. Cili është roli aktual i opozitës sot? Apo e bën siç duhet misionin e saj sipas jush? Më tepër se pakënaqësi, unë do t'i quaja kritika apo vretje. Ndërsa përse e takon opozitës, pavarësisht se pas zgjedhjeve ndryshoi drejtimi i atij që kryesonte opozitën, erdhi në krye të Partisë Demokratike, zoti Basha. Do të thoja vetëm një fjali, është për të ardhur keq, është i njëjti stili të bërit opozitë, siç është bërë vite më parë, me sulme, fyrje, akuza, hedhje balte pa fund,
Gjë e cila nuk sjell gjë tjetër, vetë se ul kredibilitetin, ul besueshmërinë, bën që edhe kur një pjesë e akuzave mund të qëndrojnë, janë të vërteta, të bëhen pa besueshme për opinionin publik, të kryojnë një perceptim që janë thjesht lojra politike, se pavarësisht këtyre sulmeve, akuzave, gjinden kompromise, kalohet nga një çështje ke një tjetër. Për kështu në gjykimin tim, nuk kemi në një loj ndryshimi, qoftë në mënyrën e të perceptuarit. Cili është problemi më madh që ka PD-ja sot, zoti Joketa, sipas jush? Tani, është një analizë e bërë kështu nga jashtë, sigurisht. Sigurisht, ju keni qenë pjesë e saj dikur dhe... Sigurisht, edhe nga bisedat me kolegë, ish-kolegë që vazhdojnë përpiqen të japin kontributin e tyre brenda atij grupimi politik. A ka pak kënaqur nga zoti Basha? Që ndoshta kanë tentuar të afrohen edhe me ju? Po ka pak kënaqur nga zoti Basha, nga zoti Berisha, nga zonja e zotrit tjera aty. Nuk të parë, unë nuk përpiqen mos t'i shoh asnjëherë në raporte personale. Dhe nuk është se një individ apo një grupim individësh ngjall ndonjë kështu interesim të jashtëzakonshëm në rast se shpreh vetëm pak nëjësi personale. Në sensin kështu ma bëri, kështu më tha, kështu i thash. Personalisht përpiqem gjithmonë që të bëj një analizë në parim. Dhe nuk kam asnjëherë probleme personale nëse e simpatizoj apo jo dikën, unë përpiqem të dëgjoj atë çka thotë, qëndron apo nuk qëndron. Që kështu gjykoj se aty problemet janë më të mëdha se sa pak nëjësit personale. Është një luftë brezash mes eksperiencës janë procese, dhe të rinjë. Qipo, janë procese normale. Nuk duhet kalojmë tani në ekstremin tjetër. Janë procese normale, janë etapa që cilat do lloj force politike duhet i kalojë, duhet këtë një kalim nga njëri brezë këtë tjetër, pasaj sigurisht mënyra se si bëhet kjo kalim. Se sa të respektuar apo të vlerësuar ndjehet ai brezi i konsideruar si brezi i vjetër në raport me atë brezin që vjen, sigurisht është dhe përgjegjësia e këtij brezit të vjetër, por mënyrën se si e ka ndërtuar atë infrastruktur për të mundësuar ardhjen e tyre. Sepse të tilla përplasje, jo, nuk i kam ndjekur dhe nuk... është një kapitull i mbyllur për mua dhe nuk kam se as komentoj, as pse. Sigurisht, dua që komendet e mija të mirë kuptohen në sensin që nuk bëj pjesë absolutisht të kata politikan apo të kata qytetar që gëzohen për dështimet e një subjekti politik apo dhe një individit vetëm. Dhe janë konstatime që i ndjek me keqardhje, aq më tepër që kam kontribuar dhe vetë ke i grupim politik, po pikërisht për shkak këtyre arsyeve, pikërisht se parashikova që gjërat aty shkon, po shkonin keq e më keq, mora atë vendim që mora. Dhe problemi më i madh aty, nga sa konstatohet, së pari është një dyzim i drejtimit atij grupimi politik. Së dyti është një mos përmbushje e pritshmërisë, qoftë opinionit publik, po qoftë edhe disa individve me një formim krejt tjetër, e mënyrës së të bërit opozit, është një copy-paste e opozitës së shkuar, kur drejtohet nga zoti Berisha. Pavarësisht se në terma praktik duket sigur po zoti Berisha po e bën opozitën, ditën e njëjtën ku vend është ai që mban ligjëratat kryesore. Po e thonë që po mbahet ende peng nga zoti Berisha, si opozitë? Është një lloj pengmarrje, nëse të përdorim po të njëjtin term që me sa duket edhe vetë atij grupimi i pëlqen. Dhe ndoshta është një situatë që e ka përdin, e pranojnë edhe e duan një lloj opozitët tjilë. Por unë po thosha që këto janë shqetësimet që paktën nga biseda me kolegë ndryshëm
më jam përcjellur. Në biseda krejt normale me disë miqë. Si mund të kalohet kjo situatë? A, kjo është një çështje e atij grupimi politik. Fokusoni pak... Unë pse e kam parë situatë të pashpresë, jam sot këtu ku jam. Duke referuar rezultatet në zgjedhjet lokale, cila është situata sot në PTN e Durrësit? Shiko, po më bëni pyetje për një grupim nga i cili unë pak nga pak, bëj 4 vite që nuk bëj më pjesë. Dhe nuk do doja që të hyja në çështjet brëndshme të atij grupimi. Por me një fjali do të vetme do thoja që jo vetëm PTN e Durrësit, por në nivel republike, mua më rezulton një situatë pa shpresë. Pastaj, se cilët janë aktorët, faktorët, pse, si, qysh, është një çështje tjetër, më rezulton një situatë pa shpresë për shumë arsye, qoftë për ato që përmenda pak më parë, por qoftë edhe për një rënje të nivelit të përfaqësimit në gjykimin tim. Më pas është koha që do ta tregoj, një nga rastet që koha e tregoi ishin dhe zgjedhjet lokale. Jo vetëm Durrës, por në gjithë Shqipërinë. Pas 2 vitesh do të jetë testi tjetër i rrallës. Dhe këtu do jemi dhe ndoshta do të analizojmë përsëri, por nuk dua të zgjatem më tepër në çështjet e atij grupimi politik. Që ndurë sërishë të këzgjedhët e asëshme, zëtë këtë, dhe pozicionimi i FRD-s, kush janë pretendimet që keni ju ndaj majorancës aktuale që tjeni pjesë e këtë koalicionit dhe nëzgjedhët e asëshme? Ne prekëm këtë qështje edhe më parë, është ende herët për të folur, dhe pretendimet tona nuk kanë të bëjnë absolutisht as me majorancën, as me opozitën. Pretendimet tona kryesore kanë të bëjnë me ato që përmenda dhe që përbëjnë edhe shtyllën kurrizore të programit ton politik, korrigjim të kushtetutës Republikës Shqipërisë, një kod zgjedhor të ndershëm, korrekt, që t'japi mundësi qytetarëve që t'jenë ata votuesit dhe zgjedhësit e përfaqësuesve të tyre. Që të mos kemi pas 2 vitesh një të situatë parlamenti ku në mos t'jen të kriminalizuar, t'jen ignorant akoma më të mëdhej nga çka një pjesë aty, është nuk gjen fjalë, është një situatë sa tragjike, aq edhe komike, që në 2015-ën kuvendi i Shqipërisë t'jet kuvendi me nivelin më të ulët që ka njohur ndonjëherë institucion, që nga dita e themelimit të tij. Në vend që gjërat të vinë duke u përmirësuar, ajo çka për shkakun mund të pritej sot kuvendit 2015-s, të kishte vërtet një elitë politike, një elitë intelektuale, të kishte të ri të reja të shkolluar në perëndim, një pjesë tashmë kanë mbyllur dhe studime për shkenca politike, në rast se pas viteve 90 lanë profesionet, një pjesë e mirë dhe u bënë politikan, thjesht me dëshirën, me eksperiencën e tyre, me formimin e tyre akademik, për dhënë kontributin për të ndërtuar si shduhet demokracinë shqiptare, por pa eksperienca politike, tashmë pas 25 vitesh ka një brez, familjet shqiptare kanë investuar në mirë shkollimin e fëmijëve të tyre, dhe pse jo një pjesë e mire këti brezit të ri të shkolluar në perëndim, mund t'ishte të kishte vëndin e saj në atë salë, të kishte vëndin e saj në atë salë pa kushte. Në sensin, me këtë pa kushte duhet them që mos kishe nevojt kopjoshin as liderin e njërit kra, as liderin e kra tjetër, por t'ishin aty për të ndërtuar pikërisht modelet e reja politike. Ndërsa sot në ndodhëm një situatë ku disa persona që vetë drejtuesit politik i quhen
kriminalizuar janë aty, as që bëhet fjalë të din të drejtshkrimin shqip, imagjino gjuhën huaja. Dhe fatkeqësia tjetër, edhe ata pak politikanë të ri që janë aty, me keqardhje konstaton që bëhen akoma më agresiv se sa drejtuesit e kampeve për kace, përpiqen të tregojnë një besnikëri të verbër ndaj udhëheqësve politik dhe jo ndaj ideologjive apo ndaj platformave politike, por thjesht mbajnë qëndrime tepër radikale, konfliktuale, vetëm për treguar besnikërinë ndaj shefave për katës, sepse në fund fare ata kanë në dorë listat për të vendosur apo jo emrin. Në fakt, prej disa ditës ishte shumë jashtë edhe ambasadori amerikan lidhjen me këtë situatë në vendin tonë. Çfarë presim pas këtyre deklaratave zotë Jakepa? Folën emra konkret, ishte shumë jashtë. Tani ambasadori amerikan foli me emra konkret për disa njerëz të cilët më gjykoj se ndoshta më mirë mos i kishe përmendur, në sensin që niveli i... Po shkojmë që po bën takime intensive me zotin Basha, zotin Meta. Këto takime kanë qenë gjithmonë, kanë ekzistuar. Dashamirësia, mbështetja maksimale, suporti me gjitha mjetet, qofti ambasadës Shteteve të Bashkuara, qofti shumë ambasadave të Bashkimit Evropian, nuk na ka munguar asnjëherë. Dhe në rast se ne ndodhemi sot në këtë situatë politike, ekonomike, absolutisht përgjegjësitë nuk duhen kërkuar tek ata. Përkundrazi, dhe progresi që kemi bërë gjatë këtyre viteve, sepse duhet të thonë që ka dhe progres. Mos ta bëjmë panoramën shumë pesimiste, është falë dhe mbështetjes dhe kontributit të tyre, por duhet të jetë detyrimisht një zgjidhje shqiptare. Demokracia, sistemi demokratik nuk është një pemë cilën ti e merë, e mbjellë dhe detyrimisht ajo rritet, zhvillohet kudo. Duhet që tjetë tereni, duhet tjenë kushtet e klimës të favorshme që ajo pemë të mbjellë. Dhe në rastin konkret tereni, toka është shoqëria shqiptare. Në rast se ne nuk arrim të kuptojmë që si shoqëri duhet të zhvishemi nga militantizmi ekstrem politik. Duhet të përpiqemi të kuptojmë që ai që mendon ndryshe politikisht nga ne nuk është armiku ynë. Është thjesht një bashkëqytetar i cili ndan opinionet ndryshme për çështjet ndryshme. Në rast se qytetarët shqiptarë nuk e kondicionojnë mbështetjen e tyre politike për një grupim politik thjesht me një vend pune, që është sigurisht shumë e rëndësishme për cilin do. Por është një kërkesë jashtë mase e vogël krahasuar me interesin më të madh publik. Atëherë, kjo pema jonë e demokracisë do të vi duke u tharë, do të vi duke u mbledhur dhe shqiptarët do të vazhdojnë të jetojnë me atë dilemë, nëse duhet të qëndrojnë këtu apo duhet të emigrojnë. Do të vazhdojnë me këtë lloj sistemi ku në momentin që ka përmbysje politike, një pjesë del në një pension 4, 8 apo dhe 12 vjeçar në funksion të sa e mban pushtetin forca që vjen në qeverisje. Në rast se nuk çlirohemi si shoqëri nga këto gjëra, në rast se nuk shohim pak më larg se sa ai 4 vjeçar, por përpiqemi të shohim perspektivën e vendit Shqipërisë 20 vite më pas, kur le të themi një pjesë qofsi referohen për rezitim do të jenë pension. Kemi detyrë të mendojmë se si do t'ja lejmë vendin
fëmijëve tan, nipërve, mbesave. Dhe duke e parë perspektivën të tillë, sigurisht se cili mund të mendojë pastaj edhe vetë se si do ta jetojë jetën këtu, kur të mos jetë më një aktor i rëndësishëm politik apo kur thjesht të bëjë atë jetën e tij familjare si një pensionist. Por sigurisht pesha kryesore, barra kryesore bjen mbi politikën për mënyrën se si e ka shtrënguar shoqërinë shqiptare që t'i shohë gjërat bardhëzi, t'i shohë me militantizëm politik, me servilizëm politik, me interes të ngushtë vetëm të familjes ti, të biznesit ti dhe pa para as pak. Një interes disi më të përgjithshëm, pa u munduar as pak për të dhënë një kontribut që ora edhe unë po sakrifikoj diçka nga karriera ime, nga biznesi im, nga familja ime, për të dhënë një kontribut për një shoqëri dhe një Shqipëri më ndryshe. Shkojmë edhe një tendencë për ti, kur? Okej, ta. Sigurisht, përsa kohë nuk ka shenja optimizmi në ekonomi, ringritje ekonomike, hapje fonde pune, etj. Sigurisht një pjesë e shoqërisë do ta kërkojë ta zgjidhë këtë çështje këtë hadh duke emigruar. Për masa, shifrat janë vërtet shqetësuese. Në rast se është i vërtetë, për shembull, fakti që u publikuan media që 200.000 shqiptarë kanë aplikuar për lotarinë amerikane, më duket një shifër goxha e madhe. Nuk e di sa e vërtet, nuk kam arritur gjenë një shifër zyrtare, nëse është e vërtet apo jo. Por sigur dhe 50.000 të ishte. 50.000, si cili nga këta të 50.000 do të ketë nga pas 2 apo 3 vera, që kështu shifra është gërgja e shqetsuse dhe alarmante, bëhet fjalë që po ikën mosha e re, fuqia punëtore, dhe nga një vend me një popullat shumë të re, mund të ndodhi që shumë shpejt Shqipëria të gjej vendin në të gjej veten në një vend me një popullat të plakur dhe të krijohet një paradoks që shumë vende pune të mbeten të paplotësuara për shkak të mungesës së fuqisë punëtore. Këto janë çështjet që duhet shqetësojnë qoftë shoqërinë, qoftë politikën. Janë çështjet për të cilat politika aty ku duhet bashkëpunuar, duhet bashkëpunojë dhe të marrë vendimarrje të cilat mos i shtrin efektet në një periudhë 2 apo 4 vjeçare, mos jenë me efekte thjesht elektorale, por të jenë me efekte të rëndësishme për ekonominë shqiptare, për familjet shqiptare, për mundësinë e punësimit të rive. Këtu dhe kur hapen vende të reja pune, nuk e di për shumë çfarë teknologji apo çfarë efektesh pozitive do të lejë më pas në vide një call center. Është shumë mirë që vinë, që hapet, është një mundësi e mirë momentale për të punësuar shumë të ri, të reja, për të siguruar atyre disa të ardhura që të mos lënë vendin e tyre, por sigurisht fokusi duhet të jetë në industri të tjera, në mundësi të tjera, në mënyrë që këto investime, këto profesione që mund zhvillohen, të jenë më pas afatgjatë. Për shembull, për të rikthyer ka ajo çështja e pronave, të gjithë e pranojnë, sepse janë shifrat të tilla, që për shembull, bujësia është një nga kontribusit kryesor në buxhetin e shtetit. Është një nga kontribusit kryesor, por që nuk merr vëmendjen maksimale, pavarësisht përpjekjeve, projekte të cilat shpeshherë gjysma apo treqëreku e tyre parave nuk kuptohet se ku shkojnë. Por fakti për shembull që kemi rikthehemi këtë çështje e pronës, pas zgjidhur çështjen e pronës, bën që ky sektor të jetë një sektor me parcela ku një familje zhvillon, nuk e di, 1000 apo 2000 metra dynym sa mund të ketë në pronësi. Por për të pasur një bujësi të zhvilluar, moderne, me
sipërfaqe të mëdha me frutikulturë apo me mbjellje bimësh bujësore nga më të ndryshmet, cilat vërtet mund të kthenin Shqipërinë në një prodhues dhe furnizues kryesor të tregjeve të rajonit apo pse jo dhe të bashkimit evropian. Nuk kemi asnjë mundësi pikërisht për shkak të mosgjidhjes së çështës pronës, parcelizimit të saj dhe moshedhjes së saj në treg. Ku ata që kanë mundësi, që mund të blejnë sipërfaqe të mëdha dhe kanë dëshirën dhe mundësitë për të investuar në bujqësi, ta bëjnë këtë punë. Që kështu, për sa kohë këtë çështje do të jenë kështu, do të kemi herë dallg shqiptarësh që duan të ikin, sa herë do ketë kriza perëndim, do kemi një dallg shqiptarësh që duan të rikthehen. Por në një botë globale faktikisht janë procese normale, po ta kapësh kështu. Sepse momenti që kriza kapi dhe Spanjën, Italinë etj etj, shumë spanjoll apo italian tentuan të emigrojnë në Gjermani apo në Australi apo në Kanada. Por për një vend si Shqipëria, që e thash pak më parë, rezulton që të jemi shumë të pasur. Përderisa abuzohet në shifra maramëndëse, tashmë këtu nuk flitet më me, po të ngjosh të akuzat, në qofë se në përëndimi bëjnë akuzat që ky zyrtar mori 200.000 euro, këtu flitet me 200 milion, me 100 milion, me 20 milion. Pavarësisht se thash janë dhe akuza shpeshherë të fryrë. Që kështu duhet kthyer vëmendja tek ekonomia, ajo është primaria dhe duhet të qëndruar pak këtu si çështje të fundit për emisionin e sotëm, sot Jaketa. Po të hedhim një vështrim për buxhetin 2016, shohim që shumë sektorë janë të kurrur. Kanë fjalën për arsimin. Çfarë efekte shpritet të ketë kjo? Tani, çdo qeveri ka ato prioritetet e veta. Dhe nuk është se buxheti ka të kurje ndoshta vetëm në këtë sektor. Mund të ketë në një sektor, mund të mos ketë në tjerë. Varet nga prioritetet. Për shembull, ne kemi shprehur si Frymëria Demokratike qëndrimin tonë me ato çështje që kanë bënë edhe me buxhetin edhe me paketën fiskale, me çështjet që për cilat jemi pro të gjitha atyre iniciativa që kanë bënë me formalizimin e ekonomisë, me reduktimin e taksave, siç edhe jemi kundër për shembull kësaj që shkon burg për kuponin tatimor. Nuk mund të kalohet nga njëri ekstrem në tjetër, nga një liri ose anarshi totale përsa i takon marrëdhënies që ne si qytetar kemi me kuponin tatimor, tani të kalohet në ekstremin tjetër që për një kupon tatimor shkon në burg. Pavarësisht se ky tashmë është një ligj u miratuar nga kuvendi, por besoj se do të jetë jashtë masë e vështirë për të zbatuar dhe si zakonisht që ne bëjmë ligje, por gjithmonë çalojmë tek zbatueshmëria e tyre. Nga ana tjetër, duke i marrë sigurisht të mirëqena deklarimet qoftë qeverisë, qoftë ministrit të financave, sigurisht duhet përshëndetur fakti që ka përpjekje dhe synohet me këtë buxhet të reduktohet borxhi i Shqipërisë. Por nga ana tjetër duhet parë ruajtja e balancave për sa i takon shpenzimeve. Sa këto shpenzime orientohen në ekonominë shqiptare për dënë efekte punësimi, rritje mirëqenie, investime që kthehen pas. Çështja e arsimit për shembull, sigurisht në rast se reduktimi i shpenzimeve është i justifikueshëm,
Atëherë, sepse shpeshherë duhet të kuptojmë diçka që në buxhet flitet gjithmonë me përqindje për kundrejt prodhimit brendshëm bruto. Por jo gjithmonë ky duhet marrë si një tregues definitiv. Duhet të them me këtë që për shembull në rast se sektori i arsimit ka paraqitur kërkesat e veta dhe i plotëson ato kërkesa me përqindje pak më të ulët nga ajo çfarë duhet të ishte normalisht. Atëherë këtu nuk do të kisha asgjë të keqe sepse ato para mund të realokohen në një vend tjetër. Por në rast se ti lë mangësia e sektori, e lë që normalisht duhet të jetë një sektor prioritar. Atëherë sigurisht aty ka probleme. Ne duhet të kuptojmë që vetë situata, vetë momenti i vështirë që dhe biznesi po kalon dhe qeveria edhe këtë duhet detyrimisht ta ketë në konsiderat, duhet ta pretoj biznesin si partner dhe jo si një derë ku shkohet dhe hyet sa herë që dëshiroj shteti dhe i kërkohet vetëm pagu e taksa. Kjo do të çonte në një asfiksim të biznesit dhe do të çonte pastaj në një buxhet gjithnjë dhe më të vogël me kalimin e viteve. Buxheti sapo është prezantuar, do të kaloj këto fazat e diskutimeve, debateve në kuvend, dhe le të shpresojmë që do të jetë buxheti më i miri mundshëm për qytetarët shqiptarë. Pasi ne tashmë jemi mësuar, tek e fundit është një debat normal që ndodh në të gjitha vendet që majoranca ka një pozicion të saj për buxhetin, opozita ka gjithmonë një pozicion të kundër. Që kështu dhe këtë rallë nuk besoj se do të bëjë përjashtim, por gjithmonë qeverisja është përgjegjëse për mënyrën se si e harton, si e orienton buxhetin, pasi tek e fundit ajo ka paraqitur programin dhe është votuar për atë program. Që kështu duhet, nuk them që ti lihet krah i lirë qeverisë që ta shpenzoj si doj buxhetin, por përsëri një herë buxheti duhet të jetë i orientuar drejt atyre sektorëve që gjenerojnë mundësi punësimi, sjellin më shumë të ardhurat, dhe jo të jetë i orientuar në fasada, në thjesht në lyrje, dekorime etj. Thjesht për të krijuar një imazh të një situate optimiste, kur në fakt ajo nuk ekziston. Sot e gjeta ishte kënaqësi që u kisha sot këtë vështre. Edhe për mua ishte kënaqësi dhe faleminderit. Të ndërruar të shikues, ky ishte këtë vështrim për sot. Ishim me ish-ministrin e mbrojtjes, zotin Gazmendo Keta. Bashkë diskutuam për kërcënimin nga terrorizmi, aktualitetin politik, si dhe perspektive për të ardhmen. Në lëtë takim sërish në emision në ardhshëm, bashkë, natën e mirë.